nderuar zoti kryetari i Kuvendit, të nderuar zonja dhe zotrinj deputet, para se të nisë raportimin mbi veprimtarinë vjetore të Institutit Studimeve të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit, ju kujtojmë se Instituti ynë sapo shënoi përnderimet jubilare të 2 ditëve me radhë të revoltave të burgosurve politik, përkatësisht revoltave të Spaçit dhe Qafbarit, të cilat edhe pse u shtypën barbarisht nga makina e dhunës policore të diktaturës, edhe pse shtypja shënoi nivelet reja të përgjakshme të lirisë përmes pushkatimeve dhe ridërnimeve, ato trandën themelët kriminale të diktaturës komuniste, që qenë prolog i afërt i shembjes së saj. Këtyre aktiviteteve tona përkujtimore në javën e qendresës, u është bashkangjitur që në fillim edhe një grup kolegësh nga Gjermania, e kryesuar nga Dr. Ana Kaminski, drejtoreshe e Fondacionit Federal për zbardhjen e diktaturave në Gjermani. Më poshtë po paraqesim në mënyrë të përmbledhur raportin vjetor të Institutit për vitin 2018, për të cilën dhe jam thirrur në këtë stall të nderuar. Në përputhje me misionin e përcaktuar me ligj dhe me detyrat e ngarkuara nga rezoluta e Kuvendit të Shqipërisë mbi aktivitetin vjetor gjatë vitit 2018, Instituti i Studimit të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit, që ka për detyrë të studiojë periudhën e komunizmit, e cila sipas ligjit tonë organik thotë periudha e komunizmit është periudha e historisë së Shqipërisë nga 29 nëntori 1944 deri në 8 dhjetor 1990, si dhe periudha përpara datës 29 nëntor 1944, gjatë së cilës është zhvilluar veprimtaria që ka përgatitur ardhjen në pushtet të Partisë Komuniste të Shqipërisë, e cila më pas u shndërruar në Partia e Punës e Shqipërisë. Sipas rezolutave të Kuvendit dhe në përputhje me ligjin e sipërcituar, Instituti ka konsoliduar aktivitetin e tij nga viti në vit me projekte afatgjatë. Instituti e ka zgjeruar aktivitetin e tij përmes bashkëpunimit me institucionet e tjera dhe veçanërisht përmes forcimit të aksesit të tij publik. Siç e konfirmojnë edhe rezultatet vjetore, ndjeki një strategji të tillë ka sjell edhe një menaxhim më efikas të burimeve njerëzore dhe buxhetit. Konkretisht, përveç projekteve që tashmë hynë në vitin e tyre të 8, siç është fjalor enciklopedik i viktimave të terrorit komunist, apo kolane e dëshmive zërat e kujtesës, bashkë me aktivitetet e tyre mbështetëse, projektet afatgjata të Institutit gjatë vitit 2017 ju shtuan edhe ai arsimor në shkollat e mesme, i cili gjatë vitit 2018 u zgjerua edhe në rang universitetesh. Ndërkohë, një projekt tjetër afatgjat i konkretizuar gjatë vitit 2018 ishte ai i Muzeut Virtual të Komunizmit dhe brenda këtij viti Instituti prodhoi filmin e parë në 3D Muzeu Virtual i Kampit të Tepelenës, duke i paraprirë kështu një serie filmash të tjerë që pritën të realizohen gjatë këtyre 4 viteve në vijim. Ndërkohë, përvoja tashmë pothuajse 8 vjeçare dhe kualifikimi i punonjësve ka shërbyer si një nxitje e iniciativave të pavarura brenda Institutit dhe në rrafshin ndërinstitucional. Si rezultat, gjatë vitit 2018 startuan edhe 3 projekte të reja, siç janë ekspozita online me foto para dhe pas, videomontazhe dhe alternimi i projekteve arsimore me vizitat në muze. Pra, përveç projekteve të cilat vazhdojnë të mbeten urgjente, siç janë videoregjistrimi i dëshmive, databeza e dokumentacionit dhe bisedat në shkolla, Instituti gjatë vitit 2018 i ka dhënë një rëndësi të veçantë strategjisë së komunikimit, gjetjes së mënyrave dhe mjeteve të shpejta, interesante, efikase të memorizimit të dramës së komunizmit nga publiku. Si rrjedhim, Instituti ka krijuar materialet mjaftueshme për të ndërmarrë projekte të kësaj natyre. Por përveç thellimit, zgjerimit dhe rritjes së aksesit publik, çdo aktivitet vjetor i përgjigjet një masterplani të përllogaritur me kujdes në dobi të hapave të mëtejshëm në vitet në vazhdim. Konkretisht, projekti i Muzeut Digital ose Virtual i Kampit të Tepelenës, që u realizua gjatë vitit 2018, i parapriu programit për vitin 2019, prioritetit cilit do të jetë trashëgimia materiale e komunizmit. Ndjekja e kësaj logjike lineare, koherence aktivitetesh pritet të ndihmojë në përmbushjen me sukses të objektivave afatgjata
të institutit për 3-4 vitet në vazhdim. Në mënyrë të përmbledhur, disa rezultatet e matshme të aktivitetit vjetor të vitit 2018 janë: 1. Realizimi një cikli bisedash me nxënës të gjitha moshave me prioritet universitetit. Karakteristike për vitin 2018 është aplikimi i formave alternative të komunikimit me studentët, siç kanë qenë bashkëpunimi me Muzeun Shtëpia e Gjetheve apo në kuadër të shkollës verore në Fakultetin e Historisë në Universitetin e Tiranës. 2. Botimi i 11 librave të rinj, studime shkencore, albume, botime dokumentuese, memuare, letërsi publicistike, botime historike e tjerë. Pjesa dominuese e këtyre botimeve janë në zhanrin e memuarit. 3. Botimi i vëllimit të 7 të kolanës fjalor enciklopedik i viktimave të terrorit komunist, e cila pasqyron statistikisht në mënyrë të dokumentuar të gjithë viktimat e regjimit komunist, format e dënimit, masën e dënimit, vendimet ligjore dhe jetëshkrimin. 4. Realizimi rreth 54 orë e videoregjistrime ku janë përmbledhura dëshmi të mbijetuarve nga burgjet dhe kampet e regjimit komunist. 5. Realizimi i filmit Muzeu Virtual i Kampit të Tepelenës. Ky është filmi i parë dokumentar në 3D në Shqipëri i ciklit të muzeve virtual, që është një nga projektet afatgjata. Dokumentari bazohet mbi xhirimet aktuale të gjendjes së sotme në cilësinë 4K dhe rikrijimi i atij kampi me anë të grafikës 3D. Ky projekt synon të krijojë vizualisht vendet e vuajtjeve, burgjet dhe kampet e internimit, duke përdorur gjurmët ekzistuese dhe teknike digjitale. 6. Puna kërkimore për Muzeun Virtual të Kampit të Punës në Maliq dhe për Muzeun Virtual të Burgut të Ballshit. 7. Realizimi i 10 konferencave ekskluzive të Institutit Studimeve të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit. 8. Bashkëpunimi aktiv në rreth 12 konferenca, simpoziume, tubime të organizuara nga institucione të tjera. 9. Pasurimi i databazës së të dhënave mbi viktimat e komunizmit me statistika të reja. 10. Krijimi i 3 videomontazheve me dëshmit më domethënëse të krimeve të komunizmit në Shqipëri. Një videomontazh është i përkthyer edhe në gjuhën angleze dhe u është shpërndar institucioneve homologe të kujtesës. 11. Nisje e punës kërkimore për krijimin e ekspozitës fotografike online para dhe pas, e cila krijon përmes fotografisë idenë e transformimit të shoqërisë shqiptare pas instalimit të komunizmit. 12. Trajnimi i 6 personave të institutit në 3 seminare trajnimi, duke përftuar përvojën në përdorimin e dokumenteve në epokën digjitale dhe në mënyrën se si të mbajmë gjallë kujtesën mbi të shkruarën përmes narracionit. 13. Pranimi i Institutit të Studimeve të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit në rrjetin ndërkombëtar të institucionit të kujtesës, platforma europiane e kujtesës, në të cilën tashmë jemi antar. 14. Promovimi në rreth 20 aktivitete i produktit studimor të institutit dhe shpërndarje e botimeve tona në të gjitha bibliotekat e Republikës, kudo ku ka bashki dhe bibliotek. 15. Hartimi një draft projekti propozimi drejtuar Parlamentit mbi dekomunistizimin e simbolikës në hapësirën tonë publike. 16. Hartimi i aktiviteteve zyrtare lidhur me dekomunistizimin e ambienteve publike. 17. Angazhimi i studiuesve tonë në debatet shkencore, në debatet në median e shkruar dhe elektronike. 18. Përpunimi i 62.000 dokumenteve elektronike, zbardhje një serie tjetër dosjesh për 4 studime të ndryshme. Dhe 19. Asistenca me informacion e ishtë persekutorëve politik në proceset denoncuese ndaj persekutorëve të tyre. Një kapitull tjetër, që është shumë i rëndësishëm, është ai mbi zbatimin e kërkesave të rezolutës së Kuvendit të Shqipërisë për Institutin e Studimeve të Krimeve dhe të Pasojave të Komunizmit për vitin 2018. Gjatë vitit 2018, në përputhje me misionin dhe detyrat e përcaktuara me ligj dhe në përputhje me kërkesat e rezolutës së Kuvendit të Shqipërisë për vlerësimin e veprimtarisë së Institutit të Studimeve për Krimet dhe Pasojat e Komunizmit në Shqipëri për vitin 2017, ky institut
e ka zgjeruar aktivitetin e tij dhe e ka konsoliduar përmes projekteve afatmesme, afatgjata, me një vizion të qartë për vitet në vijim dhe me një menaxhim më efikas të burimeve njerëzore të buxhetit. Konkretisht, i karakterizuar sipas pikave të rezolutës, veprimtaria e vitit 2018 mund të përmbledhet në këtë mënyrë. Unë do të citoj detyrat e rezolutës dhe përmbushjet ose mos përmbushjet tona. 1. Në zbatim të marrëveshjes së bashkëpunimit me Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinisë, të vazhdoj informimin e të rinjve të shkollave të mesme mbi periudhën e regjimit komunist në të gjithë territorin e vendit, rezoluta. Gjatë vitit 2018, Instituti realizoi një seri prej 8 bisedash nëpër shkolla, por ndryshe nga viti që shkoi, bisedat ushtrinë edhe në shkollat nëntëvjeçare, edhe në universitete, duke e konsideruar këtë si një mundësi për zgjerim audience, veçanërisht për inkurajimin e punës studimore mbi një tematikë të tillë. Veçanti tjetër e projektit arsimor të këtij viti ka qenë edhe ndërthurja e leksioneve mbi komunizmin me vizitat në muze, siç qenë 2 takime të tilla në Muzeun Shtëpi e Gjetheve në kryeqytet, apo disa aktivitete në kuadër të shkollës verore në Fakultetin e Historisë në Universitetin e Tiranës, duke u bërë më tërheqëse dhe më e prekshme tema e komunizmit për këtë brez. Gjatë këtyre takimeve, përveç informimit të përgjithshëm, janë promovuar edhe botima apo produkte të reja të Institutit. Një tjetër risi gjatë vitit 2018 ka qenë dhe zgjerimi i territorit të aktivitetit në universitetet dhe bibliotekat e qyteteve të tjera të Shqipërisë, Gjirokastra, Elbasani, Korça dhe sidomos edhe Prishtina dhe qytetet tjera të Kosovës, duke ngacmuar interesin e studiuesve të rinj në anën tjetër të kufirit. Aktualisht kundër 4 aktivitete të tilla janë realizuar në Kosovë në formë takimesh informuese apo konferenca shkencore. Duke marrë në konsiderat përvojën e një viti më parë, gjatë vitit 2018, Instituti është përpjekur të gjejë qasje alternative më efikase, forma të reja të komunikimit me studentët. Paralelisht me programin e takimeve nëpër shkolla, ne kemi prodhuar mjete audiovizuale, montazhe filmike dhe së fundmi, siç e përmenda më parë, filmin e parë dokumentar në 3D mbi kampin e Tepelenës, që deri tash ka patur një impakt të fuqishëm dhe të menjëhershëm të gjerë, veçanërisht e ky brez përmes bisedave konkrete apo internetit. Jo më pak e rëndësishme lidhur me subjektin, është edhe shpërndarja falas e gjithë botimeve të Institutit nëpër bibliotekat e shkollave të mesme, që është gjithashtu pjesë e marrëveshjes me Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës, si edhe në bibliotekat e të gjitha rrethave që e përmenda pak më parë. 2. Të evidentoj dhe të studioj mekanizmat e kontrollit absolut të ish regjimit komunist në të 3 pushtetet legjislativ, ekzekutiv dhe gjyqësor, si mënyrë për të kuptuar natyrën e totalitarizmit dhe impaktin në strukturën social-kulturore të shoqërisë gjatë periudhës së regjimit komunist, është kërkesë pra e rezolutës. Ky aspekt karakterizues i regjimit komunist në Shqipëri materializohet në forma të ndryshme në një seri projektesh të Institutit gjatë vitit 2018, më konkretisht. Botimi i studimit Komiteti Ushtarak i Delvinës, që është dhevollimi i 5 i serisë akte gjyqësore politike gjatë komunizmit në Shqipëri, pasqyron në mënyrë të detajuar kontekstin e persekutimit gjatë viteve 47-1948 të të ashtuqytërit Komitet Ushtarak Klandestin të regjimentit të 7 të Delvinës. Ky proces i montuar politik nga sigurimi i ushtrisë në qendër dhe në regjimentet drejtuar nga Koçitzodze në udhëzimet e Enver Hoxhës, kishte si qëllim të terrorizonte radhët e ushtrisë në jugun e vendit, duke dënuar ushtarakët nacionalist apo që kishin ardhur me mision amerikan nga bari, si Alush Sejko e tjerë. Libri është i ndarë në disa kapituj që nuk përbën interes të hyjmë strukturës se që përmban libri. Mëtej, kemi dhënë si institucion, dhe jemi përgjigjur kërkesave për asistencë, informacioni për organet ndërkombëtare të drejtësisë. Gjatë muajve dhjetor 2018 dhe 2019 nga Instituti është përgjigjur kërkesës për informacion të Fondacionit Shtetëror Gjerman Justitia et Pax mbi ish komandantin e policisë të Kamburgut politik të Qafbarit, Edmond Caja, tani qytetar gjerman me azil, mandej edhe komandanti këtij Kamburgu. Tjetër, i informimi i publikut mbi praninë e ish pjesëtarëve të sigurimit të shtetit në institucionet qendrore dhe në administratën publike. Pra, kjo në zbatim të detyrave të përcaktuara me ligj
Me ligjin ton 10.242, neni 5 shkronja F në akord me cilën ISK-së vë në dini publikun për krimet dhe rrjedhojet e tjera të luftës së klasave. Tjetër, botimi i volumit të 7 të serisë fjalor enciklopedik i viktimave të terrorit komunist. Botimi i vëllimit të 5 zëra të kujtesës që është një transkriptim i dëshmive të persekutimit komunist në të cilën pasqyrohet përvoja individuale me ish sigurimin e shtetit, proceset e hetuesisë, gjyqet dhe prapaskenat e tyre, dënimet pa gjyq, roli i operativeve të sigurimit në kampet e internimit, roli i sigurimit në përçarjen e njerëzve në përburgje, metodat e presionit fizik dhe psikologjik e tjera. Në 8 botimet e tjera të institutit, 6 prej cilëve janë të natyrës së memuarit, pasqyrojnë format specifike të ndërhyrjes së sigurimit të shtetit në jetën private dhe individuale të njerëzve. Tjetër, video regjistrimet e dëshmive gjatë vitit 2018, të cilat arrin në 54 orë, sjellin forma të ndryshme të përvojës me sigurimin e shtetit dhe me drejtësinë komuniste. Spikasin përvojat në hetuesi dhe presioni për bashkëpunim. Çështja 3 e rezolutës, botimet e përgatitura nga Instituti tu nënshtrohen analizave paraprake dhe miratimit nga bordi shkencor i Institutit përpara botimit të tyre rezoluta. Gjatë vitit 2018, Instituti botoi 12 libra, 5 botime studimore dokumentuese, 6 botime memoaristike dhe 1 literaturë nga burgjet e kampet. Për secilin prej tyre është ndjekur e njëjta procedurë sipas së cilës të gjithë tekstet e propozuara për botim i parashtrohen bordit ekzekutiv dhe bordit akademik. Pas një shqyrtimi të hollësishëm, dy bordet përzgjedhin tekstet që ata ndjejnë se janë të përshtatshëm për botim me argument dhe me recension në përputhje me kriteret e përcaktuara që në fillim sipas objektit të institutit dhe në përputhje me buxhetin vjetor. Edhe gjatë vitit 2018, botimet ju nënshtruan kësaj procedure. Prioriteti që ju dha botimeve memoaristike vitin që shkoi ka të bëjë me cilësinë dhe impaktin që ata pritën të kenë tek audienca, veçanërisht tek brezi i ri. Pika 4 të kryej studime të tipologjisë së metodave të veprimit të ish sigurimit të shtetit, survejimi, nënshtrimi psikologjik dhe morali i qytetarëve në bashkëpunim me autoritetin për informimin mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit, rezoluta. Gjatë vitit është punuar edhe në kërkimin dhe përpunimin e dokumentacionit të marrë nga autoriteti për informim mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit mbi këto projekte. Zbardhje e dokumentacionit të kryengritjes së zhapokikës në jug. Përpunimi i dokumentacionit mbi Komitetin Ushtrak të Delvinës, material monografik mbi Nikol Dakajn mes përkthimit dhe proceseve politike, pra kronologji e platformave politike të sigurimit shtetit dhe degës së punëve të brendshme sipas historikut të armës së sigurimit shtetit, bibliografit e vdekjeve në kampet e kënetës së Maliqit, ndërkohë nga drejtoria e arkivës është bërë kërkesë autoritetit të informimit për dosjet e ish sigurimit shtetit për dosjet e mëposhtme, por nuk ka marrë akoma përgjigje. Arkivi i ish sigurimit shtetit vitet 80, urdhër i ish ministrit të brendshëm Hekurani Saj. Dosje formulare 5076 nga arkivi i ministrisë së brendshme, platforme e sigurimit për vitet 48, 58, 86 dhe 87, historiku i sigurimit në dosje nga arkivi i Ministrisë Punëve të Brendshme, fondi 4 e tjerë, pra kërkesat e cilat nuk na janë plotësuar. Pika 5 e rezolutës të konsolidoj bashkëpunimin me ISK-sën, pra me fokus të veçantë çështje që kanë të bëjnë me aksesimin e arkivave nga të dyja institucionet. Pra rezoluta. Përveç për projekteve të mësipërme, Instituti ka bashkëpunuar me autoritetin për informim të dosjeve të sigurimit shtetit në 5 konferenca shkencore përmes kumtesave dhe pjesëmarrjes aktive në debate, ndërkohë Instituti yni ka ofruar ISK-së botimet, skicat e kampit të Tepelenës për aktivitete sensibilizimi dhe çdo gjë që është kërkuar prej këtij institucioni. Por duke pasur parasysh misionin dhe natyrën e punës së dy institucioneve, bëhet e qartë që është autoriteti për informim të dosjeve të sigurimit të shtetit, institucioni që pritet të na ushqejë ne me informacion, pra me informacion institucionet kërkimore dhe jo e kundërta.
Dhe siç e përmenda më sipër, ISK-së ndoshta për shkak të ngarkesës nuk na është përgjigjur në kohë për kërkesat që ne u kemi paraqitur gjatë vitit që shkoi, duke shtyrë afatin e zbatimit të disa projekteve tona kërkimore. Pika 6 të rezolutës të vazhdoj informimin me qëllim rritjen e ndjeshmërisë publike ndaj krimeve të komunizmit përmes aktiviteteve akademike, botimeve, medias dhe rrjeteve sociale. Rezoluta. Një nga prioritetet e vitit 2018 ka qenë rritja aksesit të publikut në produktin e institutit tonë. Ndaj, një pjesë e mirë e energjisë është fokusuar me gjetjen e formave dhe mjeteve që kanë impakt të shpejtë të gjëre të fuqishëm tek publiku pa kufizim. Aktivitetet e tilla janë, siç i përmenda, realizimi i njësër filmash të shkurtër, ku përfshihet që përbën një plan afat gjatë dhe të vijueshëm muzeu virtual i Komunizmit. Aktivitetet e tilla janë, siç i përmenda, realizimi i njësër filmash të shkurtër, ku përfshihet që përbën një plan afat gjatë dhe të vijueshëm muzeu virtual i Komunizmit, pra duke nisur me muzeu virtual i Kampit të Tepelenës. Ky është filmi i parë dokumentar i ciklit të muzeve virtual etj. Fola edhe më parë për të, nuk po ndalemi. Tjetër, krijimi i 3 videomontazheve me dëshmit më domethënëse të krimeve të komunizmit në Shqipëri dhe shpërndarje e tyre për qëllime informimi dhe didaktike. Tjetër, puna kërkimore për ekspozitën para dhe pas, e cila materializohet gjatë vitit 2019. Digitalizimi i botimeve e gjëra të tjera që në një farë mënyre apo kështu unë i përmenda, nuk dua që të ripërsëris gjatë kronologjisë. Pika 7 e rezolutës të përmirësoj transparencën dhe eficiencën e institucionit përmes zgjerimit të bashkëveprimit me institucionet e tjera, universitete dhe qendrat studimore. Një nga pikat më të forta të aktivitetit gjatë vitit 2018 të Institutit ka qenë zgjerimi i bashkëpunimit me institucionet vendase përmes konferencave të përbashkëta, pjesëmarrjeve në konferenca, pjesëmarrjeve në workshope dhe trajnime, shkëmbimit të informacionit dhe bashkëndimit të aktiviteteve brenda Shqipërisë dhe jashtë Shqipërisë. Konkretisht gjatë vitit që shkoi, Instituti realizoi 10 konferenca apo tubime dhe secila prej tyre ishte një formë bashkëpunimi me institucione të tjera që i shërben transparencës së të shkuarës komuniste me qendrat arsimore ose me pushtetin lokal. Ndërkohë, Instituti i është përgjigjur çdo thirrje për bashkëpunim nga institucionet e tjera, si angazhim në 12 konferencat e tjera. Në këto bashkëpunime, siç pasqyrohet në mënyrë të zgjeruar edhe në raportin që ju besoj e keni parë, mund të përmendim Muzeu Shtëpi e Gjetëve, Fondacioni Drejtësi dhe Paqe, Institutin për Demokraci, Media dhe Kulturë, Instituti i Studimeve Lumos-Kënda, Autoriteti për hapjen e dosjeve të sigurimit të shtetit, Shoqata e ish të përndjekurve politik në Tiranë dhe rrethe, arkivat online Kujtopikal, Akademia e Shkencave të Shqipërisë, Biblioteka Kombëtare, Universiteti i Tiranës, Universiteti Evropian i Tiranës, Universiteti Bedër, Universiteti i Elbasanit, Bashkia e Librazhit e tjerë, nuk po hym në enumeracionet e gjata, ndërsa bashkëpunimi me Institutin e Integrimit të ish të përndjekurve politik konsiston prej vitesh veçanërisht në shkëmbimin e informacionit, dokumentacionit për arkivën ose databazën projekti i cili konkretizohet në serinë e botimeve fjalor enciklopedik i viktimave të terrorit komunist. Ndërkohë, siç përshkruhet në raport përveç internshipit, Instituti ka ofruar bazë studimore për studentët në master apo doktoratur dhe ka udhëhequr këto temat diplome. Ka bashkëpunuar edhe me aktivistë social dhe media për përgatitjen e filmave dokumentar duke i ofruar dokumentacion dhe kontakte. Pjesë e bashkëpunimit është shkëmbimi i ekspertizës. Gjatë vitit që shkoi, ISK-së tranoi 3 punonjës në Muzeun Shtëpi e Gjetëve dhe 4 punonjës të tjerë në një workshop ndërkombëtar të organizuar nga arkiva online kujtop.al. Pika e 6 e rezolutës thotë të ndërkombëtarizoj historinë e komunizmit në Shqipëri përmes zgjerimit të rrjetit të aktiviteteve dhe partnerëve ndërkombëtar, pra rezoluta. Përgjigja. Gjatë vitit 2018, Instituti ka qenë pjesëmarrës në 7 aktivitete ndërkombëtare të mbajtura në Shqipëri ose jashtë. Gjatë këtyre aktiviteteve, Instituti ka ofruar përvojën e saj për çështje të tilla si përdorimi i dokumentacionit në epokën digjitale, përdorimi i dosjeve të sigurimit të shtetit, dekomunistizimi i shoqërisë, menaxhimi i trashëgimisë materiale të komunizmit e tjerë.
krahas forcimit të bashkëpunimit me institucionet homologe të memorjes dhe partnerëve të huaj me të cilët ne tashmë kemi një histori bashkëpunimi, gjatë vitit 2018 Instituti u pranua si antar me të drejta të plota në rrjetin ndërkombëtar të institucionit të kujtesës, Platform of European Memory and Consistence. Gjatë vitit 2019 planifikojmë të jemi pjesëmarrës në aktivitetet e këtij rrjeti ndërkombëtar dhe më saktë gjatë vjeshtës së këtij viti, pra tetor, një cikël aktivitetesh Platforma Europiane e Kujtesës do ta kryejë në Shqipëri. Ndërkohë, për një akses të mundshëm nga ana e institucioneve të huaja në përmbajtjen e produkteve të Institutit gjatë vitit 2019, ne realizuam përkthimin në anglisht të 2 projekteve filmike, një filmi në formë videomontazhi dhe filmi dokumentar 3D Muzeu Virtual i Kampit Tepelenës. E fundit pika rezolutës 9 thot të pasuroj databezin me dhëna statistikore të viktimave të komunizmit në Shqipëri në të 3 kategoritë: ekzekutim, burgim dhe internim, si dhe të bëj të aksesueshme për qytetarët, pra rezoluta. Gjatë vitit që shkoi u realizua përpunimi i 62.000 dokumenteve elektronike dhe zbardhje një serie tjetër dosjesh për 4 studimeve të ndryshme. Sipas planit vjetor, një pjesë e punës konkretizohet në serinë fjalor enciklopedik i viktimave të terrorit komunist, dhe gjatë 2018 u botua volumi i 7 i kësaj serie. Pra, përmbajtjen e saj unë nuk po ndalem t'ju harxoj kohën ta them se në një mënyrë e përsëritëm edhe më përpara. Do të doja që informacionet e reja që vijnë nga ky projekt i nënshtrohen, siç edhe kemi vendosur, verifikimit dhe plotësimit përmes kërkimit në arkiva. Përfundimisht, konkluzione. Pra, gjatë vitit 2018, veprimtaria e Institutit të Studimeve të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit konsistoi në informimin e të rinjve të shkollave dhe të gjitha niveleve mbi periudhën komuniste në aspektin politik, social, ekonomik dhe kulturor, qartësimin dhe pasurimin e ngjarjeve historike që lidhen me aktet gjyqësore politike gjatë periudhës 1947-1948 dhe proceset e fabrikimit të ashtu quajturve grupe armiqësore në ushtri, evidentimin e krimeve, akteve të dhunshme të kryera nga levat e sigurimit të shtetit dhe organeve të tjera të komanduara të regjimit, veçanërisht në burgjet dhe kampet gjatë periudhës 1975-1985. Zgjerimin e informacionit mbi krimet e komunizmit në Shqipëri përmes dëshmive të mbijetuarve, memuareve dhe ditareve. Njohjen me trashëgimin materiale të komunizmit dhe mbrojtjen konservimin e saj përmes projektit të muzeve virtual, të kampeve dhe burgjeve dhe ekspozitës online. Sensibilizimi mbi mbrojtjen e trashëgimisë materiale të komunizmit si një element i domosdoshëm i kujtesës kolektive. Gjetjen e mënyrave efikase të memorizimit të së shkurës komuniste përmes projekteve filmike, audiovizuale dhe përdorimit të teknologjisë digjitale. Zgjerimin e informacionit mbi sistemin e internim dëbimeve dhe punën e detyruar në Shqipëri. Zgjerimin e databezës mbi krimet e komunizmit në Shqipëri përmes dëshmive të mbijetuarve, memuareve dhe ditareve. Rritjen e impaktit publik mbi historinë e komunizmit në Shqipëri përmes projekteve interaktive. Rritjen e aksesit publik mbi historinë e komunizmit në Shqipëri përmes publikimit online të studimeve të këtij instituti. Rritjen e aksesit publik përmes promovimit të gjerë të veprave të institutit dhe shpërndarjes së tyre falas në të gjitha bibliotekat e bashkive të vendit, të universitetit publik, të universiteteve private, institucioneve që merren me shkencë të tjerë. Informimin dhe rritjen e ndjeshmërisë publike ndaj krimeve të komunizmit përmes aktiviteteve akademike, botimeve, medias dhe rrjeteve sociale. Evidentimin e keqtrajtimit të moshuarve dhe të paaftëve për punë në kamburgjet e komunizmit. Pasurimi me fakte dhe nxitje debatit shkencor dhe mediatik në lidhje me kampet me tela me gjemba, siç quheshin, si forma monstruoze e trajtimit të grave të moshuarve dhe sidomos të miturve. Denoncimi i legitimitetit të masës së internimit për të rriturit, evidentimin e kultit të individit të krijuar nga diktatori përmes falsifikimit të historisë dhe mjeteve të propagandës, thellimin e bashkëpunimit me institucionet e tjera homologe jashtë vendit përmes shkëmbimit dhe ekspertizës, denoncimet e rasteve të përdorimit të simbolikës komuniste në vendet publike, rritja e efikasitetit të aktivitetit të institucionit përmes zgjerimit bashkëveprimit me institucionet e tjera, universiteta apo qendra studimore,
Ndërkombëtarizimin e historisë së komunizmit në Shqipëri përmes zgjerimit të rrjetit të aktiviteteve dhe partnerëve ndërkombëtar, pasurimin e databasës me të dhëna statistikore dhe cilësore të viktimeve të komunizmit në Shqipëri në të trija kategoritë, ekzekutim, burgim dhe internim, interpretimin e situatës politike që solli në pushtet komunistët duke ju përmbajtur dokumenteve të deklasifikuara të shërbimit inteligjent britanik në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore, dokumentimin e formave të izoluara të rezistencës antikomuniste, shtypjen dhe ndëshkimet që pasuan, analizimin e ngjarjeve të ndëshkimit masiv mbi popullsinë e Mirditës, të njohur si masakra e Mirditës në ndritën e fakteve të reja, evidentimin e rasteve të reja të kthimit të arratisurve politikë si rezultati i marrëveshjeve të fshehta midis Shqipërisë dhe shtetit Jugosllav, evidentimin e rasteve të reja të përvetësimit të paligjshëm të pronës të individit nga shteti komunist, plotësimin e hartës së veprave industriale dhe bujqësore të ndërtuara me punën e të burgosurve politik dhe përshkrimin e kushteve në këto kampe pune, krijimin e një tipologjie të metodave të veprimit të ish-sigurimit të shtetit, survejimin, nënshtrimin psikologjik dhe moral i qytetarëve, evidentimin e rasteve të reja të dhunës fizike dhe kushteve mizore të trajtimeve në hetuesi, evidentimin e përçarjeve që krijoi ashtu quajtura luftë e klasave dhe roli i organizatave të masave në këtë përçarje të popullsisë, dhe së fundi evidentimin e rezistencës morale dhe kulturore në burgje, kampe dhe kushte të tjera privimi. Pjesë tjetër është vizioni për vitin 2019. Në vazhdimsi të një plani strategjik, një nga prioritetet e Institutit gjatë vitit 2019 do të jetë trashëgimia materiale komuniste. Ky projekt do të shtrihet në 3 drejtime: produkt, kualifikim, fushat sensibilizuese. Parashikohet një mori e aktiviteteve të tilla si krijimi i muzeve virtual me burgun e Ballshit dhe të tjerë në radhë, konferenca mbi trashëgimin materiale që mbahet me 25 shkurt 2019, ekspozita online, trajnimi i grupeve vullnetare mbi gjendjen e artefakteve që simbolizojnë këtë periudhë, krijimi i një networku me institucionet të tjera të kujtesës, posaçërisht mbi këtë temë, realizimi i një fushate ndërgjegjësimi duke përdorur metodat sociale dhe trajnimi i 2 specialistëve në Muzeun e Berlinit. Vënia e trashëgimisë materiale si fjalë qelës për vitin 2019 vjen si rezultati i përvojës disa vjeçare të Institutit mbi këtë temë, por edhe i projekteve specifike përgatitore. Database dhe arkiva audiovizuale e dëshmive të mbijetuarve, pra vazhdojnë të mbeten një aktivitet konstant dhe intensiv, ndërkohë që do të forcohet aksesi i tyre publik përmes publikimeve online, prodhimit të filmave apo shpërndarjes me të drejtë përdorimit të këtij informacioni në sajtet e tjera të kujtesës, siç ka qenë vitin që shkoi faqja kujtopik.al. Ndërkohë, projekti arsimor vazhdon të mbetet mjaft i rëndësishëm dhe Instituti tashmë ka përgatitur kalendarin e përafërt të takimeve nëpër shkolla dhe universitete, po përveç alternimit të bisedës nëpër shkolla me vizitat në muze që qenë një risi vitin që shkoi, gjatë vitit 2019, synojmë që ta pasurojmë programin edukues me forma interaktive si shfaqja e muzeut virtual, rikrijimin e historive të komunizmit përmes metodave të pedagogjisë moderne, debatet dhe konkurset. Përveç botimeve të përvitshme, në vitin 2019, Instituti parashikon gjithashtu një seri konferencash kombëtare dhe ndërkombëtare, por me tematika më të specifikuara se më parë, si reforma socialiste dhe sekuestrimi i pronës, lufta e dytë botërore dhe instalimi i komunizmit sipas arkiveve perëndimor, paligjshmëria e procesit të internim dëbimeve, terminologjia propagandistike e shtetit komunist e tjerë, po kështu Instituti parashikon të bashkëpunojë me institucionet e tjera të kujtesës për të tjera konferenca mbi çështje të cilat janë objekt studimor i tij. Gjatë vitit 2019 parashikohet edhe kualifikimi i mëtejshëm i punonjësve përmes kurseve të trajnimit brenda workshopeve brenda dhe jashtë Shqipërisë. Është një listë e gjatë që besoj i keni më të detajuara dhe shkurt flesh i aktiviteteve që janë parashikuar për 2019-ën dhe të tjera që nuk mund të flas sepse nuk janë parashikuar dhe dalin. Sigurisht një ndër gjërat që unë do t'i kaloja për ta përmbyllur
të paraqitje të veprimtarisë vjetore të Institutit janë pjesë e fundit rekomandime. Në përfundim të këtij raporti, në përputhje me ligjin dhe të drejtën për të dhënë rekomandime në frymën e rezolutave të Këshillit të Evropës mbi disa dukuri shqetësuese, të cilat kanë treguar ndër vite tendenca agresive në rritje dhe që në të ardhmen mund të bëhen faktor të rrezikshëm destabilizues për shoqërinë dhe shtetin shqiptar, Instituti i Studimeve të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit, si institucion i pavarur, ndjen për detyrë ta vërë theksin mbi disa rekomandime për Kuvendin e Republikës së Shqipërisë dhe institucionet të tjera ligjbërëse dhe ligjzbatuese. Rekomandim 1. Kuvendi i Shqipërisë duhet të marrë masa mundësisht urgjente për mënjanimin e ish oficerëve të sigurimit të shtetit, prania e të cilëve në institucionet shumë të rëndësishme që financohen nga buxheti, ka arritur një nivel të jetë të lartë absurd të papranueshëm për një shoqëri demokratike. Me përjashtim të fare pak institucioneve në varësi të Kuvendit apo kryeministrit, pjesa dërmuese e institucioneve të varura e të pavarura të shtetit, as dënjojnë të binden ligjit për informimin, duke shkelur kështu çdo të drejtë kushtetuese mbi informimin. Ne jemi të bindur se krerët e këtyre institucioneve i mbrojnë haptazi e madje me arrogancë ish oficerët e sigurimit në postet drejtuese. Kjo është e amoralshme sepse ky kontingjent nuk e ka vendin në institucionet e shtetit tonë demokratik, qoftë edhe për papërputhshmëri diplome. Në mënyrë të ngjashme ka vepruar Gjermania, e cila e ka bërë fakt këtë edhe pa ligj lustracioni, por duke mos i njohur diplomat e kësaj kategorie dhe praninë e tyre në administratë. Ne e kemi shembull Gjermaninë si modeli këtij rasti, siç pata rastin ta rikonfirmoi edhe një herë mbrëm në ambasadën gjermane në pritje me doktor Anna Kaminskin, drejtoreshe e Fondacionit Federal për Studimin e diktaturave në Gjermani. Megjithatë, është e mjaftueshme të kujtojmë se ish sigurimi i shtetit ishte armë specializuar e Partisë së Punës për zhvillimin e mprehtë të luftës së klasave. Ndiqte kategoritë e përcaktuara si armike të pushtetit për shkak të origjinës së tyre, figurat e përcaktuara si krime kundër shtetit, agitacioni e propaganda, tradhtia ndaj dheut, formimi i organizatave kundër pushtetit e tjerë. Sigurimi përcaktonte personat që internoheshin dhe do dëboheshin me burgim apo me vdekje. Po ashtu përcaktonte personat që do të ekzekutoheshin në kushte lufte, duke qenë që kjo veprimtari ushtroi kundër grupeve të spikatura të shoqërisë, si edhe ndaj trashëgimtarëve të tyre. Veprimtaria e sigurimit është gjenocid mbi njerëzimin dhe përputhet plotësisht me parimet që ka vlerësuar OKB-ja, pra për gjenocidin. Ish sigurimi i shtetit monist është trashëgimi e diktaturës. Në vitin 1996, Asambleja e Këshillit të Evropës paraqiti rezolutën 1096 lidhur me masat për çmontimin e trashëgimisë së vjetër totalitariste komuniste, ku në pikën e saj të tretë do të lexoni, citojmë, rreziqet që sjell një dështim i procesit të tranzicionit janë të shumta. Në rastin më të mirë, do të shohim të vendoset oligarkia në vend të demokracisë, korrupsioni në vend të shtetit të së drejtës dhe krimi i organizuar në vend të drejtave të njerëzit. Mbyllet citimi dhe mbyllet dhe kjo çështje pra e rekomandimit 1. Rekomandim 2. Kuvendi i Republikës së Shqipërisë duhet të marrë masa për propozimin e një kornizë ligjore për heqjen e simboleve të komunizmit nga hapësira jonë publike, emërtime rrugësh, sheshësh e institucionesh, të ndalohet gjithashtu me ligj, të ndalohen simbolet komuniste në manifestimet publike, flamuj, ikona e portretet të diktatorit, tokë me këngë dhe filmat dokumentar që glorifikojnë këtë figurë. Dhe e fundit, rekomandim 3, Kuvendi i Republikës së Shqipërisë, nëpërmjet qeverisë në bashkëpunim me institucionet e specializuara, të ndërmarrë një rishikim rrënjësor të kurrikulave shkollore, altertekstet, në lëndët e formimit humanitar për periudhën e diktaturës komuniste. Një hap i rëndësishëm e vendimtar në këtë drejtim është hartimi dhe futja e detyrueshme në kurrikulin e klasave të 9-ta, propozojmë dhe të 12-ta, e një lëndë me titull, ndoshta jo të saktë, po të përafërt, Shqipëria gjatë diktaturës komuniste 1925-1990. Teksti të hartohet nga një grup autorësh, ekspert për periudhën historike në fjalë dhe të luaj karakterin asnjanës informativ e dokumentar.
Vetëm në këtë mënyrë të rinjt kanë mundësi të informohen ligjërisht sipas programit arsimor, pa qenë nevoja për ndërmarrje sporadike mësimesh e workshopesh mbi krimet e komunizmit. Informimi rreth periudhës së komunizmit propozojmë të bëhet pra i mbështetur nga vullneti politik legjitim dhe këto njohuri të hyjnë në sistemin arsimor përmes derës ballore e jo përmes hyrjes së fshehtë, në përputhje me natyrën e shoqërisë sonë të hapur e demokratike. Faleminderit. Faleminderit zoti Tufa. Në shërbim e njoftuar që një koleg deputet ka bërë pyetje, qofse duani ka apo do të përgjigjë direkt zoti Tufa.